بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فلندريم اكثر من الله تمغروار برشان ديت يضب كيمة ينبر تضربوار نتي محمد صلى الله عليه وسلم فامين يشوك تتيض الجفة تتسلة من مرسين سنشاري تتفاسوين روغن تيدن ديتنا فوندت كسايبوتا صنت ايمي من تيم تري جثمون دوكيو بربيك شت inspirohemi prej fjalëve të Allahut fuqiplot. Allahu në Kur'an në rrëfen shumë gjana, prej aty në gjana e pa dyshim se ne do të marim shumë mësime. Ato mësime pastaj është mirë t'i përkthejmë në praktikën tonë, ashtu që jeta jonë të bëhet më cilësore. Dhe mbetet e pamohushme se kur njeriu përpiqet me e organizu jetën e vetë si mas mësimeve të Allahut fuqiplot, si mas mësimeve të shpalljes, atëherë s'ka dyshim se jeta e ti ka me marrë një kahje pozitive. Dhe ai përveç që ka me qenë i mirë për vete, ka me qenë i dobishëm edhe për rrethin ku jeton, dhe do tjetë aq i dobishëm, ose po aq i dobishëm, sa edhe arrin të shtri e rrezën e vetë të veprimet. Dhe me i marë, me i bo të gjitha barazimet, me i respektu të gjitha formulat kuranore, nuk mundet me dalë ndryshe rezultati përveç se besimtari, për me qenë besimtar si duhet, a i veç duhet me koni i dobishëm. Nëse është i dëmshëm, atëherë ai nuk e ka kuptu besimin, ose nuk e ka apliku islamin ashtu si duhet. Pastaj, jeta nuk ka me rjedh, se është ligji Allahut kë, nuk ka me rjedh kur ashtu si do njeriu. Gjithmonë ka me u përball se cili, me gjona të pakëndshme, me gjona të paprituna, me gjona të paplanifikume, me gjona të cilat sado që dikush mundet me e pas mendjen e hajrit, edhe mundet me pas plane për me bo punë të mira, të mëdha, po ja që njerëzit nuk janë të gjithë njëjtë, edhe të gjithë kanë plane, po jo të gjithë i kanë planet e mira. Edhe të gjithë mundohen me i jetësu edhe me i realizu planet e veta, por jo të gjithë për të mirën e njerëzimit, e pasaj aty ndodhen për plasjet. Njerëzit për plasën, e kjo është ligji Allahut, ligji i kahmatshëm, prej se ekziston njeriu, njerëzit gjithmonë janë për plasën ndërmjet vete. Gjithmonë kanë pas mos pajtime, edhe ato mos pajtime, kur kanë fillu me u ashpërsu, kanë ndodhe dhe konfliktet e shpesher të lojë me matrana. Edhe këtu, pastaj, pozicionimi e bën njeriu të ketë vlerë, të ketë pozitë dhe autoritet të ka Allahu, pozicionohet ka e mara edhe ka e mira, frymëzim e ka shpalljen, model i ka njerëzit e mirë, përfshi mbi të gjitha, ose në radhë të parë përfshi pejgambert e Allahut, edhe nëse vazhdon me hecë qështu, prap s'ka me hecë krejt në pra asfalt, edhe nuk ka me pas gjithmonë rash, por detyrimisht ka me u përball me pengesa. Në situatat caktume, din rrethanat me ushtirësu deri në atë mas sa që edhe besimtari me arrit po thuj se afër zhgënjimit. E ka përmend Allahu i madhruar në Kur'an shembullin, thot, a mos po doni me hynë xhennet, e juve ju ka orë shembulli i atyre cilët ishin para jush, thot, meset humul besa u adharra u azulzilu. Thot, ata i ka godit e keqja dhe e fështira, e randa, edhe janë tronditat shumë, hatta e kule rrasullu e ledhina amenu me ahu me ta nasrullah. Deri sa, do thonu, tronditën atë shumë, sa që edhe pejgamberi edhe pasus të ti than, kur është ma ndihma e Allahot? Kur është ndihma e Allahot? Që është tema jonë sonë të nërëm vlazën? Për arsye se njeri ju për një vend munohet me pun të hajrit, munohet me kon i mirë, edhe në të vërtet e shesë se
frytet, me thonë kushtimisht, e mirësis i vjel tjetër kosh. Por, nëse prap i referohemi historisë njerëzore, këna me pasit gjithë qështu u konë dunjaja. Allahu për një mend i donë njerëz të mirë. Edhe Allahu për një mend i përkrahë dhe ju një mon njerëzve të mirë, mirë po njerëzit nga njerë nga të rohen të menu se njeri i mirë do të gjithë qysh me konë, për e zonë, i pasën. Si t'jesh musliman, njeri i mirë, unë është me konë i përpekti, dhe vatë shumë, gjithë qysh do të me pasë shumë pare. Ose gjithë qysh do të me pasë pozitë, ose gjithë qysh... E kjo nuk është regullë, nuk është regullë. Do me thonë, nuk do me thonë se pa tjetër do të me ndodhë qështo. Si kur të ishte gjendja me umat me kriteret kësaj bote, atëherë do të bindë të hisë e pejgamberve të Allahot me konë gjithmonë ma të pasunit e njerëzit ma mendikime, ma të pushtet shmit e kështu me radhë, e që prapë historia e dëshmonë se nuk ka qenë kështo. Këtë pejgamberët që dim për ta, veç dy e dim që e në konë edhe pejgamber edhe mbretër, Davudi edhe Sulejmani, babë e bira, alihimus salatu vë selam. Tjertë, kretë ju në konë, dhe më thonë njerës pa pozitë, është fjalla pa pozitë në tokë, pa pozitë në mesin e njerëzve, në atë kuptimin e asaj që në ngushtë njerëzit kuptojnë pozitë. Mirë po tek Allahu ata kanë pasë pozitë shumë të madhe. Tash, nëse i kthehemi logikës njerëzore, e dim se njerëzit kur janë në konflikt, edhe kur konflikti është prafërsisht i barabartë, këqyrin me lidh alianca, këqyrin me gjithë tash kush ka me inimu kësaj pale, a tjetëri kush ka me inimu kësaj pale, edhe kush e ka aleatin matë fort në një farë mënyre e kryon një loj, e kryon ose e përjeton një loj përparsia. Besimtari e ka një, nuk do t'a quaj ngushëllim se po mdoket pak me i thonë, mundu me thonë, besimtare e ka një motivim një jetën e ti në përgjithsi. E motivimi i besimtarit është se në anën e ti, edhe në mbrojtjen e përkrahjen e ti, është kush? Është Allahu i madhëruar. Qka thotë Allahu në Kur'an? Thotë Allahu veliju lëdhina amenu. Allahu është i dashuri edhe mbrojtësi i besimtarëve. Ata cilët besojnë, mbrojtës edhe përkrahës e kanë Allahun e madhruar. Kjo është ajeti, ose një pjesë ajetit 257 surës El-Bekare. Ndërsa në surën Muhammed, në ajetin e 11, Allahu i madhruar thot, dhalike bi enna Allahe mevle lëdhina amenu, wa enna l-kafirina la mevla lehom. Thot edhe, dijeni se Allahu është mbrojtësi i atyune cilët besojnë, ndërsa mohuesit nuk kanë mbrojtës. Nuk kanë mbrojtës në qilë, nuk kanë mbrojtës suprem. Mbetet pra besimtari në këtë, të quaj në këtë sprovë, po i them sprovë, dire sa ta marim vesh qysh funksionojnë gjanat. Si te marim vesh qysh funksionojnë gjanat, atëherë ma njerit nuk i mbetet tjetër veç se me u pajtu me ate që është realitet. Sprova e besimtarit në rrugë lazën është Allahun me e njoftë. E kemi përmend edhe në të kaluman. Nduket në dersin e fundit ose të para fundit, kena folë për emrat e Allahot edhe qysh besimtarit du të me e prijetu madhështin e Allahot edhe me e njoftë Allahon edhe me u lidhë me Allahon në përmjet emnave ti, respektivisht në përmjet asaj qysh Allahon nga ka të regu për vetën e vetë. Allahon në Kur'an nga ka të regu për veti edhe nga është prezentu me emnat e vetë që janë emnat të bukur. Ne ka përshkru vetën me atributet përsosëna, edhe nëse thjesht ne i referohemi kësaj pjesët shpalljes që fletë për Allahun, atër na kena me e pas një konsiderat edhe një bindje shumë stabile për këtë punë, pavërsisht asaj qysh kanë me na u bon e punë të në dunja. Se dunjaja me gjitha te i ka do regula në basë cilave funksionon e që, sigur se thash, nuk funksionon si në basë asaj që kemi ne dëshirë, po funksionon si në basë asaj që e ka kurdis krijuesi i saj fuqiplot. Andaj, besimtari
përpiqet në vazhdimësi me qenë në lidhje të mirëfillt me Allahun, edhe përpiqet që ajo lidhje me qenë e pashkëputur. Ky e freskon me ibadet. Besimtari e freskon lidhjen me Allahun me ibadet. Allahu pastaj atë lidhje e bën dobiprurse për njeriu. Dhe paramendo, kur njeri i bën ibadet Allahut, i cili në Kur'an është prezentu për neve si El Gjebar, shumë i fuqeshëm, ose El Kawi, i plot fuqeshëm, që do në me thonë, s'ko kurgjo që Allahu s'munët me bo. Na kretë e dim, edhe në vetëdijen tonë, edhe në bindjen tonë, se Allahu është i plot fuqeshëm, besoj që asë një besimtarë se ko këtë dilemë. Kur themi Allahu është i plot fuqeshëm, do më thonë, s'ka diçka që Allahu s'munët me bo. E tash, kur lutemi edhe kur kërkojmë diçka, a jemi të bindun, se që ato që na po e kërkojmë, Allahu ka me na e dhonë, sigurisht në shumicën e rasteve jo. Pse? Jo se dyshojmë që Allahu s'munët me na e plotësu, po shpesherë, ndoshta përshka këtë të ngecjeve tona, dyshojmë edhe në lutjet tona. Edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar që kur të lutë është thjesht veç lutu me bindje që Allahu ka me ta plotësu lutjen edhe bënë i bindën si që ashtu ka me ndohë. Pra Allahu është i plotë fuqeshëm se asë gjarë nuk është e pamundëm për te. Allahu është nga dhënjys për arsye se kërkosh nuk mundet me e mujtë Allahu. Allahu është i lartë madhreshëm për arsye se është i madh për me bo zullum ose për me bo keq. Allahu është aq i madh sa që nuk bën zullum, nuk bën keq. Është Rahman, që do më thonë se mëshira e tij ka përfshi çdo gjë, që prap mohohet, këto duhet me pas në parasysh, se në një çësje të përgjithshme të besimtarit, na thejmë po, veç ka don Allahu bëhat, na çështo besojmë, edhe pjesa dërmuese e njerëzve, dhe ata që ndoshta janë më pak fetar, që shtu besoj. Mirë po, kur vjen puna, një smundje, një sprovë, një diçka, dikush për shkak dobësi, s'ka thot, pse për ma bërë Allahu mu këta? Ose pse ma ka qua Allahu mu këta? Ti poharon se Allahu është i gjithë mëshirë shumë. Do thonë, Allahu krejt i trajton me mëshirë. Aty, në atë përgjigjen tone, pse po të ndodhë diçka, përgjigja në pytjen tone, pse po të ndodhë diçka, ose përgjigja në pytjen kur mo ndihma e Allahut, do të me analizu pak më ndryshe. Jo me mendu pse Allahu. Gjithmonë do të me lyp mas pari përgjigjen të vetja. Do thonë gjithmonë do të me lyp përgjigjen të vetja. Nëse ju kujtohet, jo shumë më të kena folë për Sulejmanin a.s. edhe ai në një moment caktu më tha, qka puna jem që spesho pupza? Apo ndoshta nuk është këto. Do thonë mas pari e lypi fajtorin, ose sebepin të vetja. Edhe ti gjithmonë kur duket se ka një ngecje në jetën tënde, gjithmonë pse-n e parë drejtoja vetë. Edhe jam shumë i bindur se çatu kimë e gjetë sepse-n. Ne s'kimë u lodh masa ne me lyp dikën tjetër. Pe Allah të prajën të gjitha të mirat, pra të arsia i plako a i beduini, kër i kanë thonë, a edhin që do të me dekë, edhe me ilonë kretë. Thotë e masanej, masit desim, që ka ndodhë? Thotë masit desim, do të me ulin gjallë, me dalë para Allahot. Thotë e qëtu në dunjo ku jena, qëtu të mira, a i kena pe Allahot? Kanë thonë po, e po ka thonë, tonë atë mira vishë pe Allahot i pasim, pëse mund tutë me dalë para Allahot? Njeri për një vend do të me pas konsideratë se, prej Allahot janë të gjitha të mirat edhe një prej emnave të mrekullueshëm të Allahot fuqiplot është emni Es-Selam. Selam në të gjithë e dim që bukfalisht, kuptimisht do me thonë paq. Allahu ka mujtë me e qujtë vetën e Selim, i gjveshën për i të metave, por e ka qujtë vetën Selam. Për qëfar arsye? Për arsye se Selam do me thonë pa të keqe, pa asë një të keqe. As Allahu të mundët me ju përshkru e keqja në cilësit e ti,
as mundet me ju përshkru e keqja në veprat e ti, madje e keqja në asnjë mënyrë nuk mundet me rezultu as në atë që Allahu i madhruar e cakton. Për atë arsye pastaj Allahu i madhruar këtë selamin e ka bo moto në jetën e besimtarëve edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Senin më të thjeshtë që e kemi për shëndetjen e ka bo selam. Pastaj xhennetin e ka quajtë Darus Selam. Çfarë do të thonë Darus Selam? Darus Selam do të thonë vendi ose vendbanimi ku nuk ka kur gjë të keqe. Kur një emet, kur një vretje nuk mundet njeri me gjetë aty. Allahu i madhruar është El Ali i lartësuari, lartësohet prej çdo tmete, lartësohet prej çdo mangësie e besimtari. Këto do të me pas parasysh në vazhdimësi, edhe atëherë kur dhëm diçka, edhe atëherë kur jesë pro, ose jenë në fështirësi, ose ki nevoj për një përkrahje, veç dije se Allahu, po menoj, një pozicion jashtë zakonisht i thjesht, ki nevoj me të ndihmu dikush, edhe e din se ajë dikushe, është Allahu. Mos lejo me ndodhë dilema të ti, a thua ka me mdihmu, Allahu as ka me mdihmu. Pse se Allahu është selam, s'ko të keqe për Allahu, vishtë mira ka. Ose Elhamid, i përlevdruar. Qa dhe me thonë i përlevdruar? Dhe me thonë, Allahu është meritor në të gjitha aspekte, në qëfar do aspekti që mendojmë ose flasim për Allahun e madhruar, ato vishtë do të me e lafdru. Vishtë do të me e lafdru, se veç mirësi, veç mirësi kemi prej ti. Pse është e nevojshme një gjoj e tilë me e nënvizu kështo në rrumë vlaza? Për shkak se është e natyrshme, e thashtë edhe njëherë, edhe nuk du të me paramendu jetën e kësaj bote ndryshe. Shumë e natyrshme është që njeri me pas pengesa dhe probleme në këtë dunja. Shumë e natyrshme, nuk i ka rahi se dikujt para neve, as atyne njerëzve më të mirë, se da nuk i ka rahi se me e jetu jetën përveç se qështu, me probleme, me telashe, me kështu me ra. Mirë po, nevojat tua, se sprovat i qesin nevojat tua në shesh, për atë arsye njerëzit ma besimtar janë kër janë në zarë, se sa kër janë në mirëqenje. Natyrshëm, insani është qështo. Në thonë, kur o njeri në zërë, bëhet ma i devatëshëm, ma i përpekt. Ma dje, jo vetëm besimtartë, po këto e ka thonë Allahu për njerëzit në përgjithsi, këndodhë dhe të mushrikt. Allahu na ka tregu në Kur'an, ka thonë, kur të janë në deti, edhe kur të razohet deti, edhe dalë të mdhaja, e stuhije, fortun, e frike madhe, mos po fundosemi, edhe më shrekët, thotë Allahu për ta, da'avullahe më khlesin e lehuddin. E thrasin, ose e lutin Allahun, me sinceritet. Me sinceritet e lutin Allahun. Mirë po, si thrahatohen, harrojnë, me neherë. Qështu është njëri? E tash, kur jenë vështirësi, ti e kje sprovën se a kime e lutë Allahun. Kur dhvynë ndihma dhe përkrahja Allahut, thu, kur ka me ardha e përkrahja Allahut, e aty pastaj, prapë dije se Allahu i ka dhonë përgjigjet, Allahu i ka dhonë të gjitha përgjigjet, por mbetet që ti me u boj i menqëm edhe me i kuptu ato përgjigje edhe me e pasë të gjitha ato përgjigje jenë në ty edhe për rrëfteje. Mëse lyp defektin të Allahu kur, se Allahu është i plot fuqishëm, i gjithmundshëm, është i mirë, është i gjithmëshirëshëm, do më thonë, a donë Allahu me në ndihmu? Donë sigurisht. A donë Allahu me në dhonë? Donë sigurisht. A mundët? Së diskutohet kjo. Atër pëse s'pëndodhë? E pëse s'pëndodhë lëpe përgjigjen të vetja edhe për rrëthë vetës. Njerëzit që jenë marë me studimin e Kur'anit mirë, ashtu si duhet. Po me në Kur'anin, sikur se edhim, na do të me e ledzu, po jo me e ledzu për me e ka përcy, po me e ledzu të unalë në ta dhe të unajtë sa ma shumë në te. Edhe të mundu me u thellu në kuptimet e ti. Jo na me u bo ulema, se në s'kemi mundësi me u bo ulema, po edhe se kemi pa tjetër me metë të njëtën si përvaqësor, që të elham që e ledzojmë mas pak
Mas pakti 30 herë në ditë, vesh në namazë. 17 reqate i kena farzë në secilin reqat ka një herë, elhame. 12 reqate sunetet regullta, 29. Edhe vesh një reqat vitër nëse e bojmë, sa do thonë që pako, 30 herë e lexojmë elhamin gjatë ditës. A jena të e marrë vesh për ditë ka pak ma shumë? Që të pyetje që ja bojmë vetës, s'po du unë me dhonë përgjigje, asë për vete, asë për ju. Mirë po, që ja bojmë vetës që të elham që po e ledzojmë edhe ja dim kuptimet, apo? Se cili prej neve e din që, elhamdulillahi rabbil alemin, do me thonë lavdi i takon Allah të zotit të botve. Apo mujtë që të ajet që po e përsërit e 30 ditje, zdo dit me e kuptu pak ma thellë. Er Rahman, Er Rahim, Allah është i gjithë mëshirëshëm, Rahman, mëshirues, pak u fi. A jom të mujtë me e kuptu që to, a jom të mujtë me e prijetu që të mëshirë të pak u fishme të Allahot e kështu me radhë. E djetartë, që shto e kanë analizu Kur'anin, që shto e kanë pas qasin në Kur'an, edhe kanë thonë në pyetjen tonë se kur do të vijë ndihma e Allahot, thotë Kur'ani ka dhonë përgjigje, ndërsa ato përgjigje ata i kanë përmbledhë me tri ajete, të cilat i kanë cilësu si rregullat e ndihmës, ose ligje i ndihmës. Ligje, cilë është ligje si mas cilët funksionon, ndihma për krahja e Allahot fuqi plot. Rregullin e parë e kanë, janë frymzu prej fjales e Allahot fuqi plot në surën e Rum, ajeti 47, ku Allah i madhruar thotë, wa kana haqqan alejna nësru l'mu'minin. Thot, obligim i yni është me ju ndihmu besimtarve. A ka ma qartë, a ka ma drejt për drejt se që kaqë, obligim i yni është me ju ndihmu besimtarve. Nëse dikosh, deri në takimin e ti me që të ajet ka pas dilema, a thu Allahu a ndihman as ndihman, që kjo i largon të gjitha dilemat. Rregulli i dytë thot inna Allahe la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, që është ajeti i 19 i surës Ra'd. Që Allahu thot, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata mos ndryshojnë vetë gjendjen e vet. Dhe rregulli i tretë është fjala e Allahut fuqiplot në surën Muhammed ajeti 38, wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Fat nëse ju e ktheni shpinën, Allahu i bën do njerëz të tjerë, të cilët nuk do të jenë sikur ju. Wa kana haqqan alayna nasru almu'minin. Obligimi juni është të ndihmojmë besimtarëve. A dini të ndërru vëllezër se ky ajet ka shumë ajete që e konfirmojnë kuptimin e tij. Që do më thonë se nuk është kjo ajeti i vetëm, edhe po të ishte për neve do të duhet mjaftante. Vesh një ajet Allahu me thonë diçka, do thonë duhet me mjaftu ajo, se fjale Zotit mbetet. Mirë po kuptimi që një ajetit është përmend në ajete të shumëta. Është përmend në hadithet për i gamberit sallallahu alaihi wasallam pa mas. Thjesht për mja u konfirmu njerëzve edhe besimtarve se ndihme Allahut është e pa e pashmangshme. Në surën Ghafir, ajeti 51, Allah i madhruar thot, inna le nënsuru rusulena o ledhina amenu fil hajatit dunja, o jo me e kumul e shhad, thot ne gjithë sësi i përkrahim edhe i ndihmojmë të dërguarit tanë, pejgamber tanë, dhe ata cilët besuan, në jetën e kësaj bote dhe në ditën kur dhe të rinjallën dëshmitarët. Që shfar premtime, gjithë sësi do të ndihmojmë pejgambert edhe besimtarët, edhe në dunja, edhe në akhirat. Në tjetër ajet, në surën e Nur, ajeti 55, Allah i madhruar thot, Ba'da Allahu alladhina amenu minkum wa amilu s-salihati le yastakhlifannahum fil ard. Allah ju ka premtu atyre të cilët besojnë për juve dhe bojnë vepra të mira, se do t'ju jap mëkambësi në tokë. Në surën El Mujadila, ajeti 21, Allah i madhruar thot, Ketep Allahu le aglibenne ana wa rusuli, inna Allah e kawiju në aziz. Thot Allahu ka caktu, do të ngadhnjej unë dhe pejgambert e mi. Allahu është i plot fuqishëm edhe ngadhnjues. Në surën Safat 171, 172, 173, Allahu thot, wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, thot i ka parapri vendimi, ose fjala jonë,
për robërit e tanë të dërguar, inë në hum le humul mensurun, ata gjithsesi do të jenë të ndihmuar, o inë në gjundena le humul galibun, edhe pala jonë do të jetë gjithsesi nga dhe njëse. Edhe hadithet jenë në këtë kuptim. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shumë herët tukon në një situatë të shtypjes edhe të represionit, do të thonë në një situatë shumë dobësisë të madhe, ju ka thonë shokëve të vet, inna Allahe zawaliyal arda fa ra'aytu masharikaha wa magharibaha, fat Allahu ma ka palu tokën, ma ka afru tokën. Edhe i kom pa këtë që kanë lindje edhe në përëndim, o inë ummeti se e blogu mulkuha ma zuje li minha, thët edhe i kom pa se pushteti ummetit tim ka me mëri krejtë aty që ka kom pa. Hadithet tjera gjithashtu të shumë ta që nështa në merë kohë me i përmend gjitha. Aje që është të rëndësishme të mërë unë lazën të kjetë parasysh këto është se Allahu me gjithat e paska premtu, dhe na parimisht e dim se premtimi Allahut është i gjithë realizueshëm. Kur i kthehemi historisë, e vrejmë se Allahu ka premtu ndihmën e pejgamberve, po ka pas pejgamber që misionin e tyne dhe punën e tyne e kanë pagu me jetë. Ashtë qështo? Zekirian a.s. e kanë vra, Jahjan a.s. e kanë vra, Ibrahimi a.s. u detyru me elon venin e vetë, me përme pështu krytë, Luti a.s. e një të gjahë, Isën a.s. Allahu e ka morë e ka ngritë në qilë për mos me e vra, e tash shtrot pytja ku është për krahja, qysh manifestohet për krahja, që Allahu po thëtë, komi ndihmu pejgambert edhe besimtart edhe në dunja edhe në akhire. Ibn Xheriri, Allahu i mëshiroft, njëri prej, si me thonë, baba i komentimit Kur'anit, e ka dhonë një përgjigje të dy anshme në këtë aspekt, edhe ka thonë, ndihma që Allahu e ka premtu, është një përkrahje që përmendet në Kur'an, po jo detyrimisht me konë e gjithanshme. Që do në thotë, ti ki me konë rrugë të Allahot, edhe Allahu ka me të ndihmu, po kjo zdo me thonë që ndo njerë s'ki me u therë, zdo me thonë që ndo njerë s'ki me u gërvishë, zdo me thonë që ndo njëherë ndoshta zdo t'jesh në situatë që me edho një sakrifica dhe matë madhe se kaqë. Zdo me thonë përkrahja po jo ashtu që shë paramendon njeri ju me nëzitimin e vetë. Edhe përgjigja e dytë, ose aspekti i dytë i përgjigjes, thotë Allahu i ndihmon besimtarët edhe pejgambert e vetë, ashtu që atyne ua mundëson me sakrifiku, që njeri kur e jep jetën për hirtë Zotit, a humba fitan. Fitan. Për ata që e din. Fitan që e kalon një prag. E kalon një prag edhe del në një horizont tjetër, del në një hapsir tjetër në cilën masëndi mon nuk ka vujtje. A realisht që atë prag në tonë kena me e kalu, po se cilin mënyrën e vetë. Ata që sakrifikojnë shumë, dëshmortë e kalojnë edhe rahatohen shumë shpejt. Na mbesim të qaluë, të ngecë, të mornëthuë, të vujtë, të shlajfit. Edhe kur të kalojmë atje nuk e dim që ka me bo Zotë i meneve. Thotë Allahu, këtyne që ja u mundësën kësisoj, ja u merë hakun edhe të qenë ndonja. Edhe i përmendi Ibn Xheriri, duke qenë se ka qenë edhe komentator, po ka qenë edhe historian i mirë. Thotë krejtë ata që ju kanë bo zullum për i gamberve, krejtë e kanë pagu qysh në dunjo të konë. Mos të flasim kur dalim për Allah, qëfar përgjithësi e kanë. Krejtë ata që kanë bo zullum, thotë qysh në dunjo e kanë pagu. Nuhin a.s. a i kanë mundu populli vetë 950 vjetë. Po, që ka kanë dodhë me ta? I ka përmbyjtë Allah, që që plokë. Hudin a.s. populli vetë, e ka shqetsu sa ka qenë pejgamber, që ka kanë dodhë me ta? I ka shkatru Allah, popullin e Salihot, e popullin e këti, e popullin e ati. Dhe më thonë, krejtë atyne, Allah i madhruar, ja u ka dhonë hakon ashtu, sikur se e kanë meritu. Andaj, njëni prej djetarëve të hershëm ka thonë, Allahu nuk ka dërgu asë një pejgamber të populli i vetë, e që populli i vetë si rjedhoj armiqësisë dhe kundërshtimit e kanë vëra pejgamberin, thotë kur s'ka ndodhë
ose një grosht besimtar e që dikush i ka mbyt ata, thot kur s'ka ndodh që me kalu ma shumë se të generata e ardhshme që Allahu me e që dikant që me u hakmar për ato vrasje dhe për atë zullum cilin e kanë bo, thot kjo ndonjo e mos të flasëm që ka bon Allahu në ahiret. Dhe vjen ai në përfundim, thot për këtë arsye edhe pejgambert, edhe besimtarët, thot edhe pse mund të vritën në dunjo, edhe pse mund të persekutohen në dunjo, megjithatë ata janë të ndihmuar në dunjo edhe në ahiret. Shembuj nga historia kena shumë. Ata shembuj po mënoj janë interesant. Është ai rrëfimi që i ka pru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për atë djalin që u munuaj mreti me emyt, a i djaloshi besimtar, e kjo mreti u munu me emyt, e s'ka mujtë kërqysh me emyt, deri në fond, këtë djali i ka thonë që më sulat, që amunit ka të zëqysh me emyt. Përë, thot, një shizjet për i kësaj strajtë së stem këto, edhe që të mdikon, ama i la me pas shumë njerëz aty, me pas që ka po bënë ti, edhe vesh tuj, bismillah, me emrin Allahot, zotit të këti djaloshi, thot, ki me emyt. Edhe kështu ka ndohë, po pytja shtrota, i djali a ka hupa, ka fitu. E ka dhonë jetën për hirtë Allahot. Po në dunjo, ka hupa, ka fitu. Ka fitu prapë për arsye se u bo sebeb, që krejt ata njës ka në konë aty me e besu Allahon. Në më thonë, me u bo ti sebeb. 10 vetë me e besu Allahon, a e ditë që shpërblimin e 10 vetë te e ki. Aty një si mungohet, po sa jo jep Allahon aty në ka me dhonë edhe ty. A para me ndosë sa njeri u konë aty, sa gruja, sa burë, sa fmija, sa plako. E po du me thonë që shtu funksionojnë këto punë, kër është në pyetje ndihma dhe përkrahe e Allahot foqiplot, cilën Allahu e ka premtu në format ndryshme. E ka premtu, e ka konfirmu, dhe më thonë, edhe nuk kalon kur farë më dyshje, në hapsira maj vogël për me dyshun nuk e egzistan. Ka njëherë njeri nëzitan, ka në arë sahabet të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i kanë thonë, ja Resulallah, për një me jënë konë zarë, për një me jënë konë zarë, sahabet të pejgamberi sallallahu alaihi. Edhe disa për ty në jënarë dhja Resulallah, a pështet që ka pohjekon? Lutë e Allahun letë në ndihman. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i ka thonë, kom me e lutë, ose e kom lutë, ose boni sabër, se... Po që ka ju ka thonë? Ju ka thonë, ka pas para juve që kanë hjek ma shumë se jo. Kanë vujtë ma shumë se jo. Po thotë të dini se, kom e orë një kohë, që Allahu ka me ja u mundësu njerëzve me ecë, për i filon venit, edhe kërkosh kërkujna mos mi jutut, përveç Allahot. Eventualisht nëse i ka një tubë dhenë me veti, mos po i bjen uko dhe pja hanna i kjenqë. Qëka që? Thot, ka me ndodhë kjo, u lakin në kum ka u mund të stagjilun, por ju po nguteni, mos nëzitani. Lene ligjin e Allahot letë funksionon ashtu si duhet. Qëka dhe me thonë kjo ndërë u lazën? Ka njerë ti jenë zarë, edhe thu, ja, unë e kom qefë që tash me u shliru. Bon sabër. Fitoria jote është nëse ti nuk e humë shpresën. Dështimi jote është nëse ti e humë shpresën edhe nëse i te i kalon këtë problemet. Po e zamë, son të jenë zarë, nështë Allahu e ka shkru, mas nesër, mu shliru. A kina i problem financiar, a kina i smundje, a kina i halë, a kina i problem që ty do këti pas gjithshëm. Edhe ti son të lutësh, nesër, sa va pretë, s'ka kurgjo të re, thu, s'pa s'ka kurgjo për i kësaj pune. Dje që u korite, se mas nesër Allah e ka caktu ti me u shliru. Ka njëherë, ndihme Allah të vjenë, po kushtet nuk janë pjek kushtet. Edhe ajo vjenë në momentin kur Allah, për çka besojmë na që Allah është i gjithdijshëm. Inna rabbeke hakimun alima, pi u kujtohet dirësi i kalumë, Zotë jëtë është, qka, i urtë edhe i gjithdijshëm, i qetsenet në vend, ty të ngutët ka njëherë, po kur ta jepë Allahu, qëtëherë është ma e mira për ty edhe ma e dobishmja për ty. Allahu dënë me të po të angazhu haloma tepër. Shpesh herë të në runë lazën njerëzit kër janë halë, vinë edhe këshilohën. Unë ju thamë gjithmonë lutëna, luto. Thotë po lutëna, mirë, vazhdo me u lutë. Për një halë, nëse i lutë 100 herë, aty të vynë ves një zgjidhje, ves një herë, ves njërën lutje me ta pranu Allahu. Edhe po e zonë ta ka pranu lutjen e 100. Veç bënë janë vete një pytje, që ato 99 lutje që i ke bo parat 100-ës, qka bëhat me to? Qka bëhat? A je qarë? Apo je hëpsë? Qarë je gjithësysh? Pse? Për arsye se na edhim se lutja i ka 3, njënën për 3 epilogjeve. Ose Allah të përgjigjet që ke lypë,
ose t'jep diçka në kundër vlerë, ose ta lënë për ahiret. Do më thonë, gjithë që është jeqarë. E ta është një që njëherë i lutë për një halë. Edhe veç njëherë Allah ta ka pranu, njërën për i lutjeve, që bot me atë 99 tjerat, veç Allahu e din që ka kime fitu ti. Pastaj, Allahu nga njëherë nuk ndihmon shpejt të e pas parasysh se njerëzit lidhen ma shumë me Allahun kër janë zarë. E zori për një me për neve është i papërshtatshëm, po ka njëherë në bon mirë. A edhe një rastin e ati, thojnë kur kanë hitë tatartë në Bagdad, kanë bo zullum shumë të malë, kanë vra me miliona njerës. Edhe thuhët që e bia e mretit tatarëve, ka morë lepe i babës vetë me i taku uleman e muslimanve edhe me bo muhabet me ta. Edhe kur vinë do, ja gjenë do ulema, i thojnë, shka u murvesh këj muhabet, ju neve në thoni që na jemë qafira. Edhe neve Zotis në danë, si mas juve, e juve Zotis ju danë, e qysh kështu? Qysh u murvesh këj muhabet? Thotë, dikosh prej aty në djetarve, i thotë, që bani thotë që i ka një tubë të madhe me dhenë. Edhe i ka qenë që i runë dhetë me ta. Thotë, me po me i ikë, në i kinjë ose në i kështutë, Thot, a i nuk nga, vësi alëshon qenin, a i qenin shkon e të meron atë kinjim për me e këthyn tuf. Thot, edhe neve Allahu në i ka që qenit juve për me në këthyn rrugët vetë. Në thonë, në jemi fajtori, nuk është Allahu fajtori. Po ju jenit në këtë rast qenit e Allahot. Që dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë, dërmë lazën, se ka njerë vështirësia, jo ka njerë, po gjithëshysh, dë banë hajë, dë banë matë fortë. Ti ngrit dërejgjet, të pastron të shkund Allahu prej gjunaheve. A i keni pa hekrin, e marrin është në zjarë, ditë skuqët. Mëse e marrin e rejnë, mëse e është në nuj, për me nëzhe prapë, me rejnë prapë, dhe sa të botë qelik. Te besimtarit qështu është, që kjo është ndikimi i sprovave. Spezrasim shumë, edhe një 5 minuta. Kalojmë të, dhe më thënë, kjo ishte premtimi Allahot për fitore. Vë kene haqqa në alejna nasrul mu'minin, obligim i një është me ndihmu besimtarve. Nëse Allahot thëtë, une e këmarë obligim një punë, ti mësë mërzit ma. Ti vishë pritë kur pëndohë, rigaqëm është fjala. Ligi i dytë, inna Allah e la ju gajiru ma bi kaumin. Allahot nuk e ndryshon gjendin e një popëli, dheri sa ata mos të ndryshojnë vetë gjendin e vetë. Si për mirë, si për keqë, kjo është leqë. Nëse Allah e begatën, dikhan, Allah nuk ja merë mirë qenje, nuk ja largën begatin, dhe rësajt mos fillon me e keqë përdorë. E njëta gjo është edhe me vështirësin. Nuk ja largën vështirësin, dhe rësajt mos filloj me reflektu. E kjo, prap, i ka ato urtësit e veta. Na me bo me e këshyrë jetën tonë, muslimantë në përzitësi sot. Jo sot, po që ko gjatë do shekuj. Me atë që në realitet ishtë dashtë me konë, për një menë ka një dalim shumë të madhë. Po ku është problemi? Problemi është të muslimantë që nuk janë të e jetësu udhëzimin e Allahot ashtu si duhet, e kjo arrihet gjithësësi në përmjet ndryshimit të mënyrës e jetesës. Këthejë u Zotit ashtu që është duhet, edhe kime e pa që është kamet ndihmu, Allahu i madhëruar. Edhe mbetët ajo pjesa e fundit, që Allah i madhruar thotë uajnë të tëvellohu jestebdi lëkaumën gajrë e komë. Nëse ju ja këteni shpinën kësaj pune, Allah u ka me i pru dhe njerës tjerë, edhe ata s'kanë me konë si kur ju. Që do në thotë se njëma Allahut është garantume, edhe fitoria është garantume, po kush e shion, ajo në varët prej njerësve sa po dojnë me qëndru aty ku duhet. Ka filtrime, ka shkundje, ka të rënditje, ka sakrifica, po kretë garat që shto janë. A kini pa nëjherë me thonë dikosh qëre, mas pari pish përndojmë medalit, mas anë i dilin nga një, kështë po më rini pari. Ska ashto. Në më thonë, sa ma e madhe sakrifica, aq ma e madhe është fitimi, mirë po do të njeri me qëndru, Allahu i madhruar në forcoft. Allahu në e mundsoft që me e kuptu të nërun lazën, unë e po insistoj nëse e kini vrejt, që zdisa javë po insistoj që na Allahun me e njoftë në përmjet emnave ti edhe me umunu jetën tonë me e organizu, edhe besimin tonë me e regulu, edhe ibadetin tonë
me rregullu në përmjet kuptimeve të atyne emrave, atyne atributeve. Nëse besimtari e kupton se për një mend Allahu është i gjithmonëshëm, i gjithpushtetshëm, nga vënjës. Kur gjo s'ka të pa mundëm për Allahun, pastaj nëse e kupton se Allahu është selam, prej ti veç mirë kena. Nëse e kupton se Allahu është Rahman, veç mëshirë, s'ka tjetër se në prej Allahu. Atëherë, veç mbetët ti me rregullu vetën tone, edhe bonu gati me përfitu edhe me shiju ndihmën edhe përkrahjen e Allahut fuqiplot. Allah ju shpërblet për momentin, takohemi inshallah radhën javën e ardhshme me temë tjetër. Nëse keni ndonjë pyetje, mundi më e bë. Nëse s'keni, atëherë edhe pyetjet i lojmë për një herë tjetër. Subhanallahu ve hamdihi sallallahu alaihi ve sellem. Ah.